2764 ditë janë bërë që kur Fatmir Limaj nisi të përballej me dyshime akuza që ndërlidhen me korrupsion në rastin e njohur si MTPT. Pas tërë kësaj kohe, ai të mërkurën ka thënë fjalën e fundit para se të shpallet aktgjykimi. Ish ministri i transportit dhe post telekomunikacionit këtë gjyqje ka krahasuar me veprën e famshme procesi të shkrimtarit të njohur Franz Kafka. Limaj tha se prokuroria ka bërë abuzime të rënda në procesin kundër tij. Si pas ti ata kundërligjshëm ja kanë mbastisur shtëpin e personat e caktuar janë kujdesur që t'i bëjnë gjykim publik në media. Por krejt këto Limaj dyshon se ju bën për dy arsye. Dy. And that is two. Vendimi për autostradën dhe vendimi për aeroportin. Dy. Limaj tha se u lobua shumë për këta dy të nder, por se ai kur nuk ju nënshtrua presionit. Po, unë kam qenë shumë i vendosur me vazhdu me ndërtu autostradën për Kosovë. Te çështja e aeroportit, kam qenë kundër privatizimit të aeroportit dhe kam qenë kundër që aeroporti më dhonë me koncesion për 35 vite. Njerëm kanë bërë presion me privatizu, s'kam pranu. Initially I was pressurized to privatize it, but I did not accept. S'kam pranu me në shkru. I didn't accept to sign it. Që kishen kundër vendit tim. Si pas Limajt, pasi që bëri këto veprime në adresë të tij u vërsolën prokurorët e Ulexit, fjalën përfundimtare e dha dhe avokati i tij Karim Khan. Edhe këtë gjithë këtë rast e ka quajtur politik. Ai tha se dëshmia e dëshmitarit Mehmet Shkodra në bazë të së cilës ka nisur gjithë ky rast, tërësisht është e fabrikuar nga vetaj. Dëshmitarët të cilët i ka ftuar vetë prokurori nuk përkrahin pjesët thelbësore të këtij rasti. Në fakt dëshmitarët e kanë thënë të kundërtën dhe që të gjithë kanë kundërshtuar Mehmet Shkodrën. Madje Khan shtoi se deklarata e Mehmet Shkodrës nuk mund të përdoret fare në këtë proces dhe duhet të përjashtohet. Avokati britanik u shpreh se pret lirimin e Limajt pasi që bazuar në prova nuk është vërtetuar se ai ka kishpërdorur asnjë cent. Pos kësaj, ky kritikoi edhe ekspertët e përzgjedhur për të bërë vlerësimin e tenderëve. Sipas tij, i thirrur për ta kryer këtë punë gjermani Klaus Rov nuk ishte i licencuar si ekspert gjyqësor në vendin e tij. Nuk kanë asnjë kualifikim të specializuar në prokurim dhe as në vendin e tij nuk është pranuar si ekspert gjyqësor. Është qartë se ati nuk i janë dhënë të gjitha provat e duhura që ekspertit ta bëjë ekspertizën e duhur. Lirim nga akuzat është kërkuar dhe nga mbrojtja e ndritshales në gjatë Krasniqit, Shpëtim të Lakut e Florim Zukës. Aktgjykimi për këtë rast do të shpallet të premten.